Përshëndetje të dashur nxënës, ja ku po takohemi përsëri me ju sot Sofia Berisha Gagica, arsimtare gjuhës shqipe. Për sot, nxënës së klasës së 7, kemi përgatitur njësin mënyra lidhore e foljes. Atëherë të fillojmë. Para se të kalojmë tek mënyra lidhore e foljes, do të flasim në përgjithësi, të rikujtojmë edhe njëherë cilat janë mënyrat e foljes në përgjithësi. Trajtat e ndryshme që merë folja për të shprehur kuptime në fjali, quhet mënyre foljes. Në gjuhën shqipe kemi 6 mënyrat e foljes. Mënyra dëftore, lidhore, habitore, kushtore, dëshirore dhe urdhërore. Këto mënyrat foljes mund të shprehin kuptimin qoftë si të vërtetë, si mundësi, dëshirë, urdhër, habi, kusht e të tjera. Kemi marrë disa shembuj për të parë se si shprehet veprimi foljes në mënyra të ndryshme. Sot dola në qytet për të blerë libra. Në këtë rast, folja dolja është në mënyrën dëftore dhe shpreh veprimin si të vërtetë. Sa shpejt i pas ke bërë detyrat. Në këtë rast, folja pas ke bërë është në mënyrën habitore dhe shpreh habi. Kontrolloje vetëm nga një herë. Në rastin tjetër, folja kontrolloje shpreh një urdhër. Kemi marrë një tekst të cilin i cili gjendet në librat e juaj, por ne qenë kemi vëllezër dhe do të shohim se si mënyra lidhore e foljes përdoret në për tekste apo në për vargjit të ndryshme. Po e lexojmë. Tani që e gjetëm njëri tjetrin, tha Jorgji, e jetë shkojmë të gëzojmë nanën e mjerë që të kalarë me lotë, pas ta julim e bisedojmë prapë, apo nuk them mirë? Ashtu është të rla, pas i ta gëzojmë nanën, të marri malin dhe ti me kordhen e unë me jetaganin, të luftojmë për lirin dhe ti shporim ata që në ndanë për së gjalli e në bënd të vrite me vla me vla. Dhe vitoja është nusa jote, o vla i dashur, dasmën tuaj do të bëjmë në ditën e lirisë. Në këtë tekst i keni të identifikuara foljet në mënyrën lidhore të cilat lidhin tekstin në fjalë. Me gjithë se ka dhe folje në mënyrat të tjera, mirë po ne kemi nënvizuar foljet të shkojmë, të gëzojmë, të gëzojmë, të marrim, të luftojmë, të shporim, të vritemi. Do të thotë, foljet në mënyrën lidhore tregojnë veprimin si diçka të mundshme. Mënyra lidhore e foljes. Mënyra lidhore paraqet kuptimin e shprehur prej foljes si diçka që dëshirojmë apo presim të ndodhë. Për shembull, po të punosh, do të fitosh. Në këtë rast kemi foljet të punosh edhe do të fitosh. Mirë po, të punosh është në mënyrën lidhore. Ne dëshirojmë që të tregoj gjithmonë në paqe, që të jetojmë, falni, gjithmonë në paqe. Foljet dëshirojmë të jetojmë, mirë po folja të jetojmë është në mënyrën lidhore. Foljet në mënyrën lidhore shprehin veprime, kryefjalat e cilëve në të ardhmen nuk është e sigurt, por vetëm e mundshme. Ajo që e dallon mënyrën lidhore prej gjitha mënyrave të tjera, është përdorimi pjesës të, e cila gjithmonë vendoset para foljes dhe është pjesë e përbërse të saj. Për shembull, të huaj, të luaj, të flas, të kisha punuar, të jem mërzitur. E shifni, gjithmonë pjesës të është para foljes që tregon që folja është në mënyrën lidhore. Mënyra lidhore ka 4 kohë themelore. Koha e tashme, koha e pakryer, koha e kryer dhe koha mëse e kryer. Kemi marrë foljen shkruaj dhe shofim në të 4 kohë se si bën të shkruaj, të shkruaja, të kem shkruajtur dhe të kisha shkruajtur. Koha e tashme. Koha e tashme e mënyrës lidhore tregon një veprim i cili mund të ndodhë në momentin që flasim. Mbaresat e së tashmes së lidhores janë të ngjashme me ato të dëftorës, të cilat i kemi punuar me herët.
ndryshojnë vetëm veta e dytë dhe e tretë njejës. Ne në ekran mund të shohim tri folje, janë të zgjedhimeve të ndryshme, të zgjedhimit pëvarë, të dytë dhe zgjedhimit të tretë. Marim foljen të mësoj. Unë të mësoj, ti të mësosh, ai të mësoj, ne të mësojmë, ju të mësoni, ata ose ato të mësojnë. Në zgjedhimin e dytë, që folja përfundon me bashkëtim glorën trajten përfaqësuese, kemi mbaresa pak a shumë më ndryshe. Unë të shpreh, ti të shprehesh, ai të shpreh. Ne të shprehim, ju të shprehni, ata ose ato të shprehin. Dhe në zgjedhimin e tretë, që hynë foljet që në trajten përfaqësuese përfundojnë me zanore, do të kemi foljen zë. Unë të zë, ti të zësh, ai të zërë, ne të zëm, ju të zini, ata ose ato të zënë. Do të thotë në ekran i shifni mbaresat vetore për se cilën vetë, të cilat janë të hjezuara me ngjyrë të kaltër. Koha e pakryer. Foljet në kohën e pakryer të lidhorës tregojnë një veprim kryere të cilit ka qenë e mundshme në të shkuarën. Për shembull, Vera donte të vente, por nuk kishte mundësi. I kemi foljet të vente dhe kishte, mirë po të vente është në kohën e pakryer të lidhorës. Të gjitha foljet në kohën e pakryer të lidhorës dalin me të njëjtën mbaresa si në të pakryerën e dëftorës të cilën e kemi punuar më herët. Dallohen vetëm nga prania pjesës së të, të mësoja, të hapja, të dija. Me poshtë në ekran keni prap të njëjtat folje vetëm në kohën e pakryer të lidhorës. Foljet zgjedhimit parë, të dytë dhe të tretë. Për shembull, folja të mësoj në të pakryerën e lidhorës bën. Unë të mësoja, ti të mësoje, ai të mësonte. Ne të mësonim, ju të mësonit, ata ose ato të mësonin. Në zgjedhimin e dytë kemi foljen shprehje. Të shprehja, ti të shprehje, ai ose ajo të shprehte. Ne të shprehnim, ju të shprehnit, ata ose ato të shprehnin. Dhe folja zgjedhimit të tretë, unë të zija, ti të zije, ai të zinte. Ne të zinim, ju të zinit, ata ose ato të zinin. E shifni që afërsisht, foljet zgjedhimit parë dhe të tretë kanë mbaresat e njëjta me të gjitha kohët. Koha e kryer. Foljet e përdorura në të kryerën e lidhorës tregojnë një veprim që mund të jetë kryer para qastit të ligjërimit me cilin nuk është kaputur lidhjet. Ajo ndërtohet duke i paravendosur pjesorës foljes format vetore të kohës së tashme të lidhorës, të ndihmës kam, që në këtë rast bën të kem, plus pjesorja e foljes. E shifni? Folja kam në të tashmen e lidhorës që bën të kem plus pjesorja e foljes. Kemi thënë pjesorja e foljes është formë e pashtjelluar dhe ajo mbetet e njëjtë në të gjitha vetat dhe në të gjithë numrat. Ndryshimi pëson vetëm të folja ndihmëse kam që në këtë rast kalon në për veta. Për shembull, zgjedhimin e parë bën kështu. Unë të kem mësuar, ti të kesh mësuar, ai ose ajo të ketë mësuar. Ne të kemi mësuar, ju të keni mësuar, ata ose ato të kenë mësuar. Te foljet të zgjedhimit të dytë, kemi të njëjtin rezultat. Unë të kem shprehur, ti të kesh shprehur, ai ose ajo të ketë shprehur. Ne të kemi shprehur, ju të keni shprehur, ata ose ato të kenë shprehur. Dhe foljet të zgjedhimit të tretë janë folja zëm, që e kemi marrë në këtë shembull, unë të kem zën, ti të kesh zën, ai ose ajo të ketë zën, ne të kemi zën, ju të keni zën, ata ose ato të kenë zën. E shifni që pjesorja gjithmonë në për veta mbetet e pandryshuar, ndërsa ndryshimi ndodhë vetëm të foljat ndihmëse kam, që do të thotë në zgjedhimin vepror kemi foljen kam në për veta. Koha mëse e kryer.
Foljet e përdorura në kohën mësë të kryer të lidhores tregojnë një veprim që mund t'i kryer para një qasti të caktuar të së shkuarës. Për shambull, po të kisha kapur, do t'a kisha ndëshkuar. Të kisha kapur është folja në mënyrën lidhore e cila tregon një veprim i cili ka ndodhë në një qast të së shkuarës. Kjo kohë ndërtohet nga format vetore të kohës pa kryer lidhores dhe të ndihmës kam, që në këtë rast bën të kisha, plus pjesorja e foljes bazë, për shembull lar, hapur, zën e të tjera. I njëjti rast ndodh edhe të kjo kohë, për shkak që është kohë e përbërë, prandaj ndryshimet ndodhin vetëm tek folja ndihmëse kam në këtë rast. Ndërsa në zgjedhimin një vepror kemi foljen jam. Në zgjedhimin e parë, folja mësoj, në kohën mësë të kryer, bën kështu. Unë të kisha mësuar, ti të kishe mësuar, ai ose ajo të kishte mësuar. Ne të kishim mësuar, ju të kishit mësuar, ata ose ato të kishin mësuar. Në kohën zgjedhimin e dytë, koha mëse e kryer, e foljes shprej, bën kështu. Unë të kisha shprehur, ti të kishe shprehur, ai ose ajo të kishte shprehur. Ne të kishim shprehur, ju të kishit shprehur, ata ose ato të kishin shprehur. Ndërsa folja zë, e zgjedhimit të tretë, bën kështu. Unë të kisha zën, ti të kishe zën, ai ose ajo të kishte zënë. Ne të kishim zënë, ju të kishit zënë, ata ose ato të kishin zënë. Do thot, i njëti rast kemi ndryshim vetëm tek folja gjysëmdimse në të gjitha rastet. Si përdoret lidhora? Mënyra lidhore e foljes në të shumtën e rasteve shoqërohet nga foljet modale, mund, duhet, do, niset, fillon e të tjera, të cilat përdoren kryesisht në kohën e tashme dhe gati gjithmonë në vetën e tretë njejës. Duhet të flesh si e zgjuar herët. E shifni foljen të flesh si e zgjuar, por e kemi foljen gjysëmdimse duhet e cila është vendosur para foljes në mënyrën lidhore. E tashmja lidhores përdoret edhe me vlerën e urdhërorës ose të dëshirorës. Për shambull, të shkosh edhe ti bashkë me të tjerët. Është e baraz vlefshme me një urdhërore, shko dhe ti me të tjerët. Ose, të roj kujtimi i tyre. Është e baraz vlefshme me një dëshirore, roft kujtimi i tyre. Në më shpesh përdoret mënyra lidhore të pjesë të nënrenditura të fjalisë për bërë. Për shambull, ato do t'i sulmojnë pasi t'i ken lënë disa ditë pa ujë. Pjesa kryesore fjalisë është ata do t'i sulmojnë, pastaj në pjesën e varur kemi foljen në mënyrën lidhore. Ose, gjethet e pemëve u vyshkën, si kur t'i kishte përcëlluar flaka. Pjesa e kryesore kësoj fjalisë për bërë është gjethet e pemëve u vyshkën, pastaj fillon pjesa e varur e fjalisë në cilën e kemi foljen në mënyrën lidhore. Të dashur nxënës, në fund të kësaj njësie mësimore, keni detyra të shtëpisë të cilat do t'i punoni në fletoret e juaja. Për detyrë shtëpie keni, zgjedhoni një folje në mënyrën lidhore në të gjitha kohët e saj, kuptohet në zgjedhimin vepror. Kujdes, bëjnë përjashtim foljet të cilat janë zgjedhuar më lartë, do thot foljet të cilat i zgjedhuam më herët, nuk duhet t'i zgjedhoni prapë, por të zgjedhni ndonjë folje sipas dëshirës suaj. Faleminderit.